14 qershori shënon ditën botërore të dhurimit të gjakut. Kjo ditë ka si qëllim ndërgjegjësimin e shoqërisë për të dhuruar gjak, duke pasur parasysh mungesën që ka sistemi shëndetësor. Por sa të ndërgjegjësuar janë qytetarët e Shkodrës? Të pyetur nga StarPlus, ata shprehen se ndonse janë të vetëdijshëm mbi nevoja që ka mjekësia për gjak, sërish nuk dhurojnë. Se kanë edukacion ndërgjegjësum, e mirë është me dhuru. Ju për vete keni dhuruar ndonjëherë? Unë asnjëherë se kam kanë me probleme shëndetësore, edhe anemike, edhe kanë pranuar vetë ata. Po të rinë Shkodër, ke vënë re, kanë edukatur? Unë punoj te universiteti, aty pa, janë ndërgjegjësum, që kur është fushata dita e dhurimit gjakut, edhe ka flu studenta që i dhurojnë. Përbes nuk e di se kja është problemin të në botën dhurimi i gjakut. Ashtë pak që i dhurojnë ziqa ma tjetër, ashtë mirë se shpëton jetë njërzish. Rallë pa, edhe i dyta ashtë duhet animosh mjekësin, sepse të në botën me këtë një mjetën. Varet e tek sa reziston njëri unë, që ose njëri unë për balon, është mirë që të adhurosh, po ka shumë njërës që edhe nuk mund të adhurojnë, po dhe me pa dhe shfar grupit kanë. Kur se me zoja unë me dhurojnë gjatë për tjerë, që di unë e shkreta? Pa nuk dojnë me zoja se me pa me doshtë. Jopin! Edhe në bankën e gjakut në Spitalin Rajonal të Shkodrës, nevoja për dhurimin e gjakut është e madhe, që në fillim të këtij viti kanë dhuruar gjak në Spitalin Rajonal të Shkodrës, që është 123 familjar, ndërkohë mungojnë dhuruesit vullnetar, gjë e cila jep më pak mundësi jete të sëmurëve me talasemi.